Gjatë ditës së shtunë, Bashkia e Shkodër në kuadër të zhvillimit të sport dhe turizmit në liçenin e Shkodrës ka organizuar aktivitetin e përvitshëm triatlon, një kompeticion tregarësh, not, ciklizëm dhe vrapim. Ky aktivitet u mundësua nga Albania Water Sport me mbështetjen e klubit Shumë Sportesh Vllaznia dhe Kokshë. U bë për tre kategori: fëmijë, djem dhe vajza, një numër pjesëmarrësi rreth 45 persona, përkatësisht të tre sporteve të sipër përmendura, ndër të cilët 5 nga Podgorica, Mali I Zi, 12 nga Tirana, 30 nga Shkodra. Është një garë që organizohet nga Bashkia e Shkodrës në bashkëpunim me Water Sport. Është viti I tretë që organizohet si garë, viti I tretë në Shqipëri, por viti I tretë edhe në Shkodër, që organizon për herë të parë këtë si aktivitet. Në këtë garë është kombinim I tre sporteve, not, bicikletë dhe vrap me distanca respektive 750 metër not, 10 km bicikletë dhe 5 km vrap. Atëherë këtë vit kishte garuas nga Tirana, nga Mali I Zi, nga Shkodra. Ky aktivitet u zhvillua në masa të plotë sigurie me mbështetjen e policisë rrugore dhe policisë bashkiake, si dhe me mbikëqyrjen e gjyqtarëve. Triatloni I parë është bërë 25 shtator 1974 në San Diego, Kaliforni dhe morën pjesë rreth 46 pjesëmarrës. Megjithëse, fillesat janë që në 1920 në Francë, ku mori edhe emrin tre sportet ose triatlon.